Shenjtori i ditës. Të nderuar dëgjues të Radio Ngjallje, përshëndetje. Si çdo ditë edhe sot kemi nisur emisionin tonë të përditshëm ku do të lexojmë sinaksarin jetën e shenjtorëve që nderohen sot nga kisha jonë shenjtorthodokse. Më 20 e këtij muaji vigjilia hyrjes në tempull të të tërë shenjtës, nënës së Perëndis, si dhe kujtimi i atit tonë të shenjtë, Grigor Dekapoliti. Shën Grigori jetoi në shekullin e 8, në një nga qytetet e Dekapolit të Izauris, i cili quaj Irinopolis. Fal përkushtimit dhe përkujdesjes së të ëmës, Iriu mori edukimin elementar të mjaftueshëm, dhe që kur ishte 8 vjeç, u dallua për tërheqjen që kishte për studimin e shkrimeve të shenjta. Dhe frekuentimin e kishës, kreshmonte sistematikisht dhe ushtrohej në të gjitha virtytet që t'i ngjante besnikërisht Krishtit. Kur u rrit, prindrit kërkonin ta martonin, por ai dëshironte të ruante delirësinë dhe t'i përkushtohej Krishtit. Prandaj u largua fshehtazi nga shtëpia dhe shkoi në një manastir, ku igumen ishte një episkop i internuar për shkak të përsekutimit ikonoklast. Kohë më vonë pas vdekjes së të atit, e oma arriti ta gjente. Nuk i u kundërvu thirrjes së tij, por i kërkoi vetëm që të ishte bashkë me të vëllan, i cili ishte murg në një manastir fshin. Grigori u bind, por nuk mundi të rrinte në atë manastir, sepse igumeni ishte heretik. Atëherë shkoi në një manastir tjetër, ku igumeni Simoni ishte një nga ta afërmit e tij. Qëndroi aty për 14 vjet dhe shkëlqeu në të gjitha virtytet e jetës së përbashkët, në veçanti në bindje dhe përulësi. Me që Grigori ishte jetur për një jetë më të vetmuar, mori nga igumeni bekimin për të tërhequr në një nga shpellat përreth, që të jepej në lutjen e pandërprerë, i vetëm para Perëndis. Vuajti sprova të temershme dhe të shumta nga demonet, që ishin xheloz për lidhjen e tij me Perëndin. Për ta friksuar, ata merrnin formën e gjerprimve ose të kafshëve të tjera helmuese, dhe e tundonin të linte qelin. Por shenjti i armatosur me shenjën e kryqit dhe shpresën te Perëndia i përqeshte të gjitha makacionet e tyre dhe nuk e la mendjen të shpërqendroi. Pasi provuan edhe tundimet e tjera për ta trembur, demonet e sulmuan me dëshira trupore. Grigori rezistoi me përgjërime të nxehta, të përzierë me lot dhe një ditë, pas një vizioni u çlirua me një mrekulli nga tundimet trupore. Më në fund arriti në paqësimin e trupit dhe përparoi nga dita në ditë në papasionshmërinë më të përsosur, e cila ishte imitim i përsosmërisë hyjnore. Një ditë tek rinte ulur, i mbyllur në shpellën e tij, ra në ekstaz dhe një dritë shkëlqyeshme, e shoqëruar nga një erë mirë, mbushi shpellën dhe qëndroi atje për shumë kohë. Shenjti u transportua në parajs, në gjendjen që do të njohin të zgjedhurit gjatë ngjalljes së përgjithshme. Humbi çdo nocion të kohës, dhe kur dishepulli i tij erdhi për t'i shërbyer pas 4 ditësh, i duke sikur nuk ishte kaluar vetëm një orë që prej ardhjes asaj drite. Megjithatë, plot kujdes dhe i mësuar nga përvoja e etërve për dredhit e djallit, që ditë shnerohet në një drite, Grigori kërkoi këshillin e gumenit të manastirit për të ditur nëse ky vizion vinte realisht nga Perëndia. Ky e siguroi dhe nxiti të vazhdonte betejat e tij asketike për të lavdëruar dënjësisht Perëndin.
I ndriçuar nga drita hyjnore, Grigori u dërgua përsëri në botë nga Zoti, që të shkëlqente në sytë e njerëzve drita virtyteve të tij dhe qëndrueshmëria e mësimit ortodoks. E shkoi në Efes, që të gjente një anije për në Konstantinopoj, ku donte të shkonte për të ballafaquar me heretiket ikonoklast. Por arriti vetëm në ishujt e princave, ku me gjithë ndalimin formal, ndaj kujdo që të pranonte murgjit që rrëfenin ikonat e shenjta, u prit në shtëpinë një të varfëri. I penguar për të hyrë në kryeqytet, u nispër në qytetin e Enosit, në Thrak, edhe prej andej arriti në Selanik, pasi shpëtoi nga një band kusarësh slav. Mbërriti në Korinth, u nisma një për në Itali dhe arriti në Reggio, në Kalabri. Besimtarët donin t'i jepnin para, por kur pas e kishin pritur keq, shenjti refuzoi dhe vazhdoi rrugën drejt Romës. Qëndroi atje 3 muaj, në një qeli të izoluar, i panjohur nga askush. Por kur pastroi një të demonizuar, u sulmua nga mizëri njerëzish që e nderonin si shenjtor. U arratis atëherë për në Sirakuz, ku mbyll në një kull të braktisur, që të jetonte në qetësi. Demonet e sulmuan përsëri me tundime të ndryshme, por Grigori i largonte me lutjen. Ktheu një prostitut që ushtronte profesionin e saj të mirë afër tij dhe e bindi të bëhej murgesh, ndërsa shtëpinë publike tash ndërronte në një manastir. Kreu dhe shumë rrekulli, veçanërisht kundër demoneve, duke tërhequr përsëri kundër dëshirës turma njerëzish. Për këtë arsye, mori edhe një herë vullnetarisht rrugën e mërgimit për t'u shmangur lavdisë njerëzve. Nuk mundi të qëndronte në Otranto, sepse episkopi kishte rënë në herezi, prandaj u nis sërish për në Selanik. Ndenjë në kishën e braktisur të shenë minajt dhe nuk morë më madhë gjë toksore. Kur kishte uri, dilte dhe ndonjë fshinje mikpriste. Pas disa viteve pranoj di shepuj dhe kreu shumë qudira në sajtë të dhunti se lark pamsis që perëndia i kishte dhënë. Në fund të jetës u sëmurënd nga neutropatia. I u lutë perëndis të jep të sëmundjen e hidropezis dhe lutja t'i u dëgjua. Ishtë përfityruar nga sëmundja, por i lumtur për të vuajtur për Zotin, arriti të kthehi në Konstantinopoj dhe të qëndron të disa kohë në malin Olimp, në Bitini, në këtë vend të lartë të jetës murgërore dhe të mbrojtjes ortodoksisë. Pas kthimit në Bizant, takoi në burgun ku e kishin mbyllur Shën Simeonin, atin e tij shpirtëror, i cili kishte kaluar shumë përsekutime për mbrojtjen e ikonave të shenjta. Pas një viti, i lodhur dhe më shumë nga sëmundja, Shën Grigori para tha, 12 ditë para çastin e fjetjes së tij. E fjetin e paqe në vitin 842, pak para vendosjes përfundimtare të ortodoksisë. Lipsani i tij i plot, që për vitit 1490 gjendet në manastirin e Bistricës në provincën e Oltenjes në Rumani dhe nuk resh të kryer i mrekulli për banorët e zonës edhe pelegrinët e shumët që e vizitojnë. Në të njëjtën ditë, kujtimi i atit tonë të shenjtë Prokli, kryepiskopi i Konstantinopojës. Ka shumë gjasë atë ishte nga Konstantinopoja. Ishte dishepull i shenjë angojartit, me vdekjen e patriarkut Atiki, sekretar i të cilit ishte. Shumë njerëz e propozuan si pasues, por u caktua si sinjusi. Me karakter të butë dhe të përulur, nuk kundërshtoi, por u vu në shërbim të patriarkut të ri. Shumë shpejt u dorëzua episkopi i Kizikës, por kur arriti në këtë qytet, nuk u pranua nga banorët që kundërshtonin përzierjen e kishës së Konstantinopojës në çështjet e kishës së tyre. Edhe kishin zgjedhur një episkop tjetër dalmatin. Kur u kthye në Bizant, Shën Prokli qëndroi në dioqezën e tij, por shkëlqeu në kishat e kryeqytetit me elokuencën si gojarti i shenjtë. Pas vdekjes së Sisiniusit, u propozua për fronin patriarkal, por perandori Thodhos preferoi Nestorin e Antiokis. Ky nuk vonoi të shpërndante konceptet e tij heretike për personin e Krishtit, duke refuzuar të quante të të rëshenjtën Virgjëreshën Mari, nënë të Perëndisë.
Me gjithë durimin dhe butësin, Prokli u tregua mbrojtës i përflakti ortodoksis. Ishte ai pari që mori fjalën për të hedhur poshtë Nestorin, gjatë një fjalimi solemn, mbajtur para edhe vetë patriarkut, ditën e krishtlindjeve. Pasi Nestori u përjashtua nga sinodi e Efesit, emeruan Maksimianin në patriarkan. I paturbulluar, shën Prokli, i cili ishte dëbuar edhe një herë tjetër, i shërbeu me porulësi patriarkut të ri deri në fjetje, në vitin 434. Më në fund, pas nga zëllimit të popullit, Shenjti u zgjoll nga perandori si patriark. Prokli nisi të eliminonte herezinë nestoriane pa përsekutuar askënd. Realisht mendonte se butësia është më e përshtatshme për të sjellë në gjitë kishës se sa dhuna. Tërhoqi pas vetes të gjithë ortodoksët dhe forcoi kishën në unitet dhe dashuri. Me iniciativën e tij, sollën me madhështi në Konstantinopoj lipsanët e shenjë angujartit. Tregohet se kur ishte patriark, u fut tri shenjti në shërbesat e kishës. Shën Prokli fjetin e paqe me 12 korik të vitit 426, pasi drejtoi Grigjen e Krishtit për 12 vjet e 3 muaj. Në të njëjtën ditë, shkujtimi martirit të shenjtë Dasi mbaroi me shpatë, si dhe martirët e shenjtë të Nirsa, episkop, Josifi, dishepulli i tij, edhe shokët e tyre, që mbaruan me shpatë në Persi. Shën Nirsa ishte episkop në Persi në kohën e Saporit të dytë. Ishte i moshuar rreth 80 vjeç, dhe dishepulli i tij ishte gjithashtu një plak, 89 vjeç, kur u kapën nga paganët dhe i torturuan për emrin e Krishtit. Shëqëruar bashkë me episkop të tjerë, priftërin, dhjak dhe laik, burra e gra të gjitha moshave, u apren kokat që të gjithve. Sot gjithashtu kujtohen martirët e shenjtë Isaku, Joani dhe Sapori, mbaruan të vrarë me gurë në Persi. Martirët e shenjtë, Gejtha Zeti dhe shokët e tij, të cilët mbaruan të shpuar me heshta. Sot gjithashtu kujtojmë Virgjereshat dhe martirët e shenjta Thekla, Bausa dhe Dekanis mbaruan më shpatë në Persi, gjatë të njëjtit përsekutim. Martirët e shenjtë Evstathi, Thespesi dhe Anatoli, si dhe kujtimi atit ton të shenjtë Theuktis të Rrëfyesi.
so gjithashtu e shkujtimi ati ton Oshënar, Sozomeni Qipros. Shën Sozomeni jetoj gjatë shekullit të 12, që i riu të rhojshni një shpel, që të lufton dhe balt për balt me demonet, mori pra hirin të kryen të shërimet e shumta. Prandaj edhe populli nuk reshi se vrapuari për në shpelen e ti, deri edhe në ditët tona, si drejt burimit të shpëtimit. Është mjaft i njohur në ishullin e Qipros, ku shumë kisha i dedikohen atij. Së gjithashtu kujtojmë, shën Isaku, katholikosi i Arminisë, si dhe shën Diodori, murg në Juregosk. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona, amin. Ndoqët shenjtorin e ditës.